Të dashur koleg, të nderuar të ftuar, kryeministër Rama Edi, e di që Shqipëria njihet për mikpritjen e saj dhe kjo është vërtetuar edhe një herë sot. Ne sigurisht e kemi kuptuar jo vetëm sot, por edhe kur kemi patur takimin e Këshillit Evropian. Dëshiroj t'ju falenderoj juve dhe ekipit tuaj për këtë përgatitje shumë të mirë të samitit, por gjithashtu edhe për takimet e shumta të nivelit të lartë dhe ministerialet që organizuan në Tiranë qëtë muajve të fundit në kuadër të procesit të Berlinit. Kam raportet të shkëlqyera për takimet, sepse kanë qenë shumë efikase dhe kanë qenë të përgatitura fort mirë. Po, unë mbaj mend shumë mirë kur ne u takuam vjet në Berlin dhe të gjithë ram dakord që procesi i Berlinit është instrumenti më i mirë. Jo vetëm që të çlirohet potenciali i plot i bashkëpunimit rajonal, por edhe për të përshpejtuar integrimin në BE të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ky vlerësim është po aq i vërtet sot sa çka qenë edhe vjet. Procesi i Berlinit është një forum bashkëpunimi kur bashkëpunimi është i nevojshëm, pra kërkohet më shumë se kur. Lufta e Rusisë kundër Ukrainës edhe një herë ka treguar se sa e rëndësishme është që ne të flasim me një zë të vetëm evropian dhe që ne të bashkëpunojmë edhe më tej dhe theksoj këtë çështje. Dhe siç e përmendët edhe ju në fjalimin tuaj, është shumë e qartë në formë absolute që fakti që ne jemi të ulur këtu të gjithë së bashku, ne e dimë që kemi një situatë të re, shumë të vështirë, jo shumë larg nesh që po ndodh tashmë me agresionin e Hamasit kundër Izraelit dhe të gjitha pasojat që ka dhe do të mund të ketë. Dhe po, edhe krizat e shumë fishta këtu në rajon, në Ballkanin Perëndimor, kanë theksuar nevojën urgjente për të punuar më fort së bashku dhe për të tejkaluar antagonizmat. Ka ardhur koha për të tejkaluar konfliktet të cilat kanë vijuar për shumë më gjatë dhe që në fakt ju kanë mbajtur dhe ju mbajnë, dhe vetëm ju mbajnë juve në vend numëro. Pra, këto përshkallëzime të kohëve të fundit në veri të Kosovës kanë vërtetuar sa e rëndësishme është kjo. Ne duhet të përfundojmë më në fund pra zbatimin e marrëveshjeve të cilat janë arritur me anën e dialogut të normalizimit të udhëhequr nga BE-ja dhe jam shumë i kënaqur që për herë të parë ky samit organizohet në një vend të Ballkanit Perëndimor. Është një sinjal i fortë dhe thekson edhe pronësinë që ka rajoni në këtë proces dhe ne duhet ta përdorim këtë rast për të përqendruar tek objektivi që kanë të gjitha shoqëritë e Ballkanit Perëndimor dhe ky është integrimi brenda përbrenda rajonit dhe ecuria e mëtejshme në rrugtimin drejt BE-s. Vitin e shkuar ju keni marrë disa hapat madhore në lidhje me nënshkrimin e tre marrëveshjeve të lëvizshmërisë dhe jam vërtet shumë mirënjohës që 4 nga 6 shtete i kanë ratifikuar këto marrëveshje deri më tash. Ndikimi i këtyre marrëveshjeve tek qytetarët e Ballkanit Perëndimor është vërtet konkret, sepse tashmë qytetarët mund të udhtojnë dhe të kalojnë kufit vetëm me kartën e identitetit, mund të përfundojnë studimet apo të kenë një vend pune në një vend fqinj. Ne duhet të punojmë më tej për këtë që kemi bërë deri më tash dhe të theksojmë në fakt edhe më tej marrëveshjet, të plotësojmë marrëveshjet që kemi planifikuar dhe të diskutojmë sot idetë që kemi për bashkëpunimin rajonal për ta kthyer atë në një histori suksesi. Dhe çfarë do lloj ecurie që do të kemi për tregun e përbashkët rajonal do t'ju sjell gjithnjë më shumë tek standardet e BE-s dhe mund mbështeteni tek ne, tek Gjermania, tek qeveria jon dhe flas edhe për kolegët e mi. Ky është procesi i Berlinit. Le të vijojmë duke bërë gjithçka realitet. Faleminderit.